Për situatën në Malin e Zi, do të vijojmë të flasim me zotin Saubi Mehmeti, kryetar i Lidhjes Demokratike të Malit të Zi. Zoti Mehmeti, përshëndetje. Përshëndetje edhe juve dhe gjithë televizionistëve të televizionit MCN. Zoti Mehmeti, në opinionin tuaj, kush pritet të fitojë zgjedhjet presidenciale që do të zhvillohen më datën 2 prill? Do të jetë kandidati pra Djukanovic apo Milatovic? Po, në fakt, këto zgjedhje presidenciale janë paksa të veçanta. Të veçanta për shumë arsye, sepse në këto zgjedhje vërtet një kandidat, një gjenerat e re, kandidatëve për president të Malit të Zi, është rreshtuar qysh më herët, se në këtë situatë, në këtë periudhë, këto, sidomos edhe në zgjedhjet lokale që kanë qenë para disa muajsh në Podgoricë, partia të cilën participon zoti Milatovic kanë fituar një zgjedhje spektakolare të paparashikueshme, do të thotë edhe për ne vërtet, ku mund të them nuk kemi të bëjmë me një organizim të mirë fill partijak, por janë dy kandidat, ministri i ekonomisë që ka qenë ish ministri i ekonomisë zoti Milatovic dhe ish ministri i financave zoti Spajić, kanë qenë dy kandidatë të cilët kanë dalë në zgjedhje thuajse të vetëm në Podgoricë dhe kanë shënuar një rezultat të mrekullueshëm për ta. Gjithsesi, sa i përket zgjedhjeve presidenciale, edhe me vetë faktin që kemi pasur një numër të konsiderueshëm në këto zgjedhje të kandidatëve pretendent për postën e presidentit të Malit të Zi, flet edhe për interesimin e shtuar për të ndryshuar një realitet të gjatë që kam bizotruar në politikën në Malit të Zi, dhe në këtë periudhë është vështirë të parashikohet, për faktin se numri i votuesve ka qenë i vogël në krahasim me interesin e madh që ka pas në këtë periudhë që ka ndalur në votime, dhe kjo ka sjell një rezultat diskutueshëm në këtë moment. Sa i përket edhe pavarësisht se zoti Djukanovic ka marrë numrin më të madh të votave, unë mendoj që në këtë situatë, në këtë realitet politik, është i rrezikuar, do të thotë, nga vetë kundërkandidati i tij që është pretendent edhe për postin e presidentit, për faktin se disa kandidatë të tjerë të cilët ishin në këto zgjedhje, si që është zoti Andrija Mandi, që atëherë Aleksa Beçiq, që kanë arritur të kenë një numër të konsiderueshëm të votave, që vetëm këto tre e bëjnë mbi 50%, dhe besoj që do të kenë mbështetjen e këtyre dy kandidatëve tjerë, do të thotë që mundësia reale është që zoti Milatovic mund të jetë edhe presidenti i ardhshëm. Por duhet pas parasysh edhe faktin se në xhiron e dytë do të kemi një dalje më të lartë votuesve në votime, që do të thotë edhe rezultati është i paparashikueshëm. Zoti Mehmeti, lidhur sa i pra me atë që thatë pak më parë sa i përket zgjedhjeve lokale, a mund të merren këto si referenca për kandidatët pra për sa i përket zgjedhjeve presidenciale në eksperiencën tuaj? Si ka qenë backgroundi në Malin e Zi? Sigurisht që zgjedhjet lokale në Podgoricë dhe si në çdo vend tjetër ku kryeqendra ka numrin më të lartë të votuesve, do të mbi 1/3 e popullatës që është e përqendruar në kryeqendra, ka ndikimin e vet. Por këtu unë besoj që rolet do të luajnë edhe zona gri ku nuk kanë dalur në votime dhe është një kohë thuajse e mjaftueshme për të dy kandidatet që t'jenë sa më afër votuesve dhe të shpalosin programin e vetë. Ne si subjekt politik shqiptar që nga viti 1990 kur jemi themeluar, nuk është se kemi arritur të kemi ndonjë president që vërtet do të na jepte një garanci për atë çka dhe angazhohemi ne për të drejtat e shqiptarëve në Malin e Zi. Pra asnjë prej këtyre kandidatëve nuk është se kanë garantuar diçka, prandaj edhe
sidomos në komunën e Ulqinit ka qenë dalja shumë e ulë se herëve të tjera. Kjo do më thënë është një mesaj shumë i qartë edhe për të gjithë kandidatet që duhet të jenë me afër edhe pakicave dhe duhet të kenë një strategji konkrete për garantimin e të drejtave të pakicave në veçantit të shqiptarëve në Malin e Zi. Po ashtu edhe pakicat boshnjake janë të paknaqur me statusin aktual, prandaj unë mbetet kundër kandidatve që më shtruar të shikojnë problemet me cilat do të balafaqohen edhe në të armen, pavarësisht se cili kandidat do të jetë president. Për ne shqiptarët nuk është se do të na hap ndonjë vizion ku më ditë sa të ri për avancimin e drejtave shqiptarëve, por ne do të jemi koherent dhe aktivitetin ton politik do ta intensifikojmë edhe më tepër, pavarësisht se kush do të jetë qeveri dhe kush president në Malin e Zi. Pikërisht tek shqiptarët, çfarë roli luajnë dhe çfarë ndikimi kanë pasur ato në këtë zgjedhje? Sigurisht që luaj një rol shumë të rëndësishëm, mos të harrojmë janë disa momente ku shqiptarët kanë luajtur rolin vendimtar. Unë një do të ceki, ka qenë koha, të më thënë, 21 maj i vitit 2006, kur edhe është organizuar referendumi dhe votat e shqiptarëve kanë qenë përcaktuese për pavarësimin e Malit të Zi. Ashtu si kur ka qenë përcaktuese në disa momente, kur edhe janë zgjedhur kandidatët për president e Malit të Zi, në raport me, bajmë mendat herë, kohën kur në mes dyqësijave kemi zgjedhur gjithmonë atë me pak të keqen, kemi pas kandidatin Bulatovic me Ristiqin, ku Ristiqi ka qenë total proserb. Dhe ne jemi përcaktuar dhe ka qenë përcaktuar se vota shqiptarve që të fitoj Bulatovicin në atë kohë, ku përsëri edhe kjo u tjetërsua në krahasim me atë që ka prisim ne, dhe me votën e shqiptarve u zgjodhe kandidati i Partisë Socialiste Demokratike po ashtu me votën shqiptare. Dhe unë mendoj që shqiptarët edhe në këto zgjedhje duhet të jenë shumë të matur, nuk duhet të bëjnë viktimë e premtimeve boshe, siç jemi mësuar të dëgjojmë gjithmonë në fushata parazgjedhore, qoftë parlamentare, lokale apo edhe presidenciale, por duhet që të koordinojmë dhe të gjithë subjektet edhe shqiptare, do të ishte mirë që këto gjëra ti kristalizojmë mes nesh një herë ku edhe kemi mos marrëveshje, në mënyrë që të dalim me një zë. Gjithsesi, fakti është që faktori shqiptar atje mbetet përsëri i rëndësishëm. Këto zgjedhje, zoti Mehmeti, presidenciale po zhvillohen në mesin e një krize institucionale dhe politike për shkak të zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare që do të mbahen në datën 11 qershor. Kryeministri në detyra Bazovic i ka cilësuar antikushtetuese zgjedhjet parlamentare. Çfarë pritet që të ndodhë në vijim? Po me vetë faktin se nuk kemi një qeveri stabile, qeveria është në dorëheqje dhe në afatin ligjor, dhe më thënë kushtetues nuk ka arritur që të siguroj shumicën, atëherë fjala do të thotë parlamenti është jo kushtetues, qeveria është jo kushtetuese dhe nuk kemi të bëjmë, do të thotë ka qenë eminente e pashmangshme shpallja e zgjedhjeve të parakoshme. Dhe me datën 11 qershor edhe ku janë të parapara këto zgjedhje, unë besoj që do të kemi këtu edhe ankesa në drejtim të gjykatës kushtetuese, tashmë unë besoj se është komplete dhe mund të marrë vendimet, mirë filla, por pavarësisht se çka deklarojnë konkurentët apo kundërshtarët politik të zotit Gjukanovic, zotit Gjukanovic ka marrë një vendim brenda kushtetutës, dhe më thanë kjo është e pa diskutushme, dhe zgjedhjet e reja do të na paraqesin një realitet plotësisht të ri, pavarësisht se cili prej këtyre dy kandidatëve do të fitoj, zgjedhjet parlamentare janë shumë të rëndësishme, po thuaj se edhe më të rëndësishme se edhe vetë pozicioni, roli i presidentit në Malin e Zi nuk e ka atë peshen kyçe, do të thotë në vendimarrje dhe në udhëheqjen e një shteti demokratik. Qeveria dhe parlamenti janë shumë të rëndësishëm, prandaj edhe ne shqiptarët duhet të organizohemi në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme të jemi sa më unik, dhe unë shpresoj që spaku kësaj radhe shqiptarët duhet të dalin me një listë në mënyrë që të maksimalizojmë pjesëmarrjen e deputetëve shqiptarë në parlamentin e Malit të Zi. Kjo për ne është
prioritet tash për tash në këtë periudhë në mënyrë që të jemi po ashtu rol vendimtar dhe përcaktues mbase për zgjedhjen e qeverisë së ardhshme. Sa e pengon kjo situatë procesin e integrimit të Malit të Zi në institucionet ndërkombëtare? Kjo është një temë shumë delikate, kjo pyetje është shumë rëndësishme dhe përgjigjen mbase kanë dhënë edhe institucionet ndërkombëtare. Kjo qeveri dhe kjo parasaj do të thotë e kanë kthy pas proceset e integrimit të Malit të Zi në Bashkimin Evropian, këtë e kanë thënë hapo do të thotë dhe Bashkimi Evropian dhe të gjitha instancat më të larta, me vetë faktin se ndikimi serb dhe rus në Malë të Zi është jashtëzakonisht i madh. Për këtë kemi paralajmëruar shumë më herët. Dhe në këtë aspekt ne duhet të jemi shumë vigjilent dhe presim mbështetje, sidomos kur është çështja edhe për të drejtat e pakicave dhe në veçantitë të shqiptarëve, ne presim mbështetje absolute edhe nga shteti jam, Shqipëria si edhe nga Kosova, që të ndikojnë në çdo pushtet, në çdo qeveri që do të jetë në Malin e Zi, në realizimin e kërkesave të shqiptarëve, në garantimin e drejtave të tyre. Dhe kjo mbetet një sfidë, do të thotë edhe për qeverinë e ardhshme, dhe unë besoj se zgjedhjet e ardhshme janë shumë të rëndësishme, jashtëzakonisht shumë të rëndësishme edhe për integrimin e Malit të Zi në Bashkimin Evropian. Zoti Mehmeti, falenderoj dhe të uroj punë të mbarë. Ju lutem, ishte kënaqësi.